Presidenti i Republikës Ilir Meta zhvilloi ditën e sotme një takim me kryetarët e partive të opozitës së bashkuar, drejtuar nga kryetari i Partisë Demokratike Zoti Lulzim Basha. Presidenti tha se zgjidhja vetme janë zgjedhjet e parakoshme, e ndërsa opozita po punon për një draft të reformës zgjedhore që pritet të prezantohet i javën e ardhshme. Kreu i shtetit Ilir Meta ka zhvilluar ditën e sotme një takim 90 minuta në presidencë me Lulzim Bashën dhe aleatët e Partisë Demokratike për krizën politike. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Unika Kuremadhi nuk preferoi që të shkonte vetë, duke dërguar kështu ish kryetarin e grupit Petrit Vasili, po ashtu Idrizi dërgoi Mesila Dodon dhe Fatmir Mediu përfaqësua nga Rian Madhi. Ndërsa pjesët tryezës ishin Agron Duka, Nart Ndoka, Vangjel Dule, Dashamir Shehi dhe Shpëtim Axhami. Presidenti Meta i njohu pjesëmarrësit me takimin dhe situatën dramatike të sundimit të ligjit dhe veçanërisht për zbatimin e një anshëm antikushtetues të reformës në drejtësi. Manipulimi i procesit të emërimeve të anëtarëve të gjykatës kushtetuese duke synuar kapjen e kësaj gjykate përmes rrëmbimit të së drejtës kushtetuese të presidentit të Republikës për të bërë emërimin e tij është skandali më flagrant i reformës në drejtësi dhe shkeljes së kushtetutës. Presidenti theksoi se nuk do të lejoj askënd të neutralizoj kompetencat e presidentit të Republikës, siç janë një kushtetuta e vendit, dhe se do të ndërmarr çdo veprim për të ndaluar këtë puç kushtetues. Kreu i shtetit përshëndeti hapat e ndërmarra nga opozita për miratimin pas një vonesë të reformës zgjedhore, si dhe qëndrimin publik të opozitës së bashkuar për zhvillimin e zgjedhjeve të parakoshme të menjëhershme me qëllim kthimin e legitimitetit të munguar kuvendit të Shqipërisë dhe rivendosjen e dialogut politik në institucione. Presidenti Meta vuri në dukje se përmbushja urgjente e kushteve të Bundestagut është e vetmja rrugë e sigurt për çeljen sa më parë të negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian dhe për parandalimin e shpopullimit dramatik të vendit. Pas opozitës, Meta ka planifikuar dhe disa takime mes të tjerash me Këshillin e Ambasadorëve Shqiptar, një organizatë e pavarur jo fitimprurëse themeluar së fundmi nga një grup ish ambasadorësh. Presidenti, të cilit është Besnik Mustafaj, ish ambasadori i Shqipërisë në Francë dhe ministri i jashtëm në qeverinë Berisha.